Debatet politike, le themi tensioni që janë zhvilluar gjatë ditëve të fundit në kryesinë e kuvendit, ku ka patur edhe problematika sa i përket mënyrës se si janë trajtuar deputetët e opozitës nga Garda. Duhet të rikujtojmë që kemi përcjell, le themi, dy ditë tensione intensive nga ana e tentativës së opozitës për të futur në ambientet e kryesisë së kuvendit kjo e fundit e bllokuar totalisht me urdhër të Lindita Nikollës. Duhet të rikujtojmë që një pjesë e mirë e komisioneve tashmë janë zhvendosur online dhe për shumë detaje do të kemë më njëherë në këtë çaste kolegun Ermal Riza, i cili do të na jap një rezume të asaj çfarë po ndodh ditën e sotme në kryesinë e kuvendit dhe si është situata me mbajtjen e komisioneve. Janë zhvendosur gjitha online apo ka edhe komisione të cilat janë duke u zhvilluar fizikisht në kryesinë e kuvendit? Ermal, përshëndes. Mirëmëngjes, sa i takon aktiviteteve në ambientet e kryesisë së kuvendit dhe sa i takon komisioneve parlamentare ndryshe nga se çfarë kemi parë ditën e hënë dhe ditën e martë, ku një pjesë e komisioneve parlamentare janë mbajtur fizikisht në ambientet e kuvendit. Sot zonja Nikolla dhe majoranca socialiste kanë rënë dakord që komisionet parlamentare të zhvillohen online nëpërmjet platformës Zoom. Sa i takon komisioneve parlamentare ditën e sotme në orën 9:30 është mbajtur online Komisioni Ekonomisë, në orën 9:30 është mbajtur online edhe Komisioni i Veprimtarisë Prodhuese, Tregtisë dhe Mjedisit, Komisioni për Çështjet Ligjore, Administrata Publike dhe të Drejtat e Njeriut, në orën 10 edhe ky komision online, Komisioni për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik dhe ky komision tjetër i cili do të mbahet online dhe do të ketë komunikim midis deputetëve nëpërmjet platformës Zoom, ndërsa komisioni i rradhës i cili është njoftuar që do të zhvillohet online është ai i komisioni i shëndetësisë i cili është parashikuar që të mbahet në orën 11:30 minuta, ndërsa në orën 13:30 do të mbahet komisioni për sigurinë kombëtare edhe ky online, ndërsa në orën 15 do të mbahet sërish komisioni për ekonominë dhe financat ku do të diskutohet sa takon projekt buxhetit për vitin 2024. Pra të gjitha komisionet e parashikuara ditën e sotme, një ditë para seancës plenare, do të zhvillohen online dhe nuk do të ketë komisione fizikisht në ambientet e kuvendit, ndryshe nga se çfarë pam ditën e djeshme dhe në fillim të kësaj jave, ku ditën e djeshme dy komisione parlamentare, ai i medias dhe komisioni për sigurinë kombëtare ishin njoftuar që do të mbaheshin fizikisht, kanë qenë deputetët e opozitës ata të cilët ditën e djeshme nuk kanë lejuar që këto dy komisione të mbahen, pasi duhet theksuar se deputetët e opozitës kanë bërë me dije se nuk do të ketë komisione parlamentare dhe nuk do të ketë zhvillim normal të seancave plenare për sa kohë propozimet e bëra nga ana e opozitës dhe dokumentacioni i dorëzuar në kuvend me firmat e deputetëve për ngritjen e komisioneve hetimore është rrëzuar dhe refuzuar nga ana e majorancës socialiste dhe sa takon ndryshimit të përbërjes së anëtarëve të Komisionit të Reformës Elektorale dhe kjo çështje e refuzuar nga ana e majorancës socialiste, atëherë opozita ka theksuar se nuk do të ketë komisione parlamentare dhe nuk do të ketë zhvillim normal të seancave plenare. Pra ky është aksioni i opozitës i nisur më datë 5 tetor me bllokimin e seancës plenare atë ditë dhe ky aksion opozitar vijon edhe ditën e sotme, pra gjë e cila ka bërë që kuvendi dhe zonja Nikolla dhe majoranca socialiste të shkelin rregulloren e kuvendit dhe pikërisht nenin në fraksion 5 i cili bën me dije se komisionet parlamentare dhe seancat plenare mbahen online vetëm në raste kur vendi është në gjendje të luftës apo në gjendje të fatkeqësisë natyrore. Gjë e cila vendi ynë nuk është në një situatë të tillë, por kjo gjë nuk është marrë parasysh nga ana e zonjës Nikolla dhe majorancës socialiste dhe ka bërë që sot të gjitha komisionet të parlamentare të mbahen online. Ndërsa se takon seancës së nesme plenare do të ketë një koordinim midis deputetëve të PD-s për aksionin e tyre ditën e nesërme në seancën plenare e cila do të mbahet në orën 10 në sallën e parlamentit. Do të ketë një koordinim midis deputetëve të opozitës. Duhet të theksoj se 8 deputetë të opozitës janë të përjashtuar. Bëhet fjalë për Gazmend Bardhin, Edi Palokën, Flamur Nokën, Bledon Allbatin dhe Albana Vokshin, deputetë të cilët nesër ju përfundon masa disiplinore, pra nesër është dita e fundit, ndërsa 3 deputetë të tjerë të cilët morën një masë disiplinore 10 ditë
përjashtim nga punimet e kuvendit e kanë marrë të masë disiplinore ditën e premte dhe duhet që të kalojnë edhe disa ditë derisa të përfundojë kjo masë disiplinore. Bëhet fjalë për deputetët Ervisa Leani, Edmond Spau dhe Petri Doda. Pra, te deputet opozitës nuk do të lejohen nesër nga ana e gardës në ambientet e sallës parlamentit. Edhe sot në ambientet e kuvendit, ashtu siç kemi parë përgjatë këtyre dy ditëve, ka një numër të lartë në jashtë ambienteve të kuvendit, nga jo se çfarë ne kemi parë, ka një numër të lartë të punonjësve të gardës, të cilët qëndrojnë në gatishmëri. Por ende nuk ka një njoftim në qoftë se deputetët e opozitës do të jenë të pranishëm në kuvend, qoftë edhe për një mbledhje për koordinimin e aksionit të nesër opozitar në parlament, kur do të mbahet edhe seanca e rradhës plenare. E qartë. Të falenderoj shumë, Ermal, për gjitha këto informacione që na përsolla. Faleminderit ju.